Spektakli talentave në Vision Plus është gati për finalen e madhe. Më të mirët janë përzgjedhur. Këto janë vetëm pak nga emocionet e konkurentëve që do të ngjiten në skenën e madhe të Plus si Kevales, në dëshirën për të kurorëzuar fitues të këtij edicioni të dytë. Stop! Stop! Doli një performancë shumë e bukur, jemi shumë të kënaqur. Performanca është shumë mirë. Më vjen shumë mirë që mundi jemi vlerësua dhe jam shumë e lumtur që shkojmë finale. Ti u ndjeva shumë mirë, me sa pash edhe juria ishte shumë e habitur, ndoshta nga numri që unë bëra me sy mbyllur. Dhe i falenderoj gjithë juve që më keni votuar në internet, që unë të kaloj për në fazën tjetër. Dhe gjysmë finale e dytë ka përcjell sfida mes miqsh. Bravo. Okej, okay. Enzo ishte shumë nice, më pëlqeu goxha, edhe kishte bërë një punë shumë gjatë dhe nuk e di e vlerësoj për këtë. Doja më shumë shkonte ai në finale sesa unë, po që kështu zgjodhi juria, kështu zgjodhi edhe publiku. Dy fjalë për Enzo tani. Jam shumë i lumtur që kaluam të dy. Jemi shok shumë të mirë, jemi prej kohësh dhe më pëlqen vetë fakti që do jem përsëri me Riverin në finale. Por jo të gjithë mund të arrijnë në finale. E bukura në skenë ndodhe edhe të sfumohet nga ngjarje të tilla. Çamores, doli finale mos. Unë kuptoj që ti shqetësohesh për këtë pjesën se me këtë punë bën, po mos. Mo, jo ashtu ja. Nuk kanë munguar këtë mbrëmje as mesazhet për ta bërë më të bukur jetën për mes artit. Smoke some what you do. Dëshiroj që të gjitha shqiptarët në moshën tonë, edhe në mbar botën të jenë të angazhohen edhe ta ndjen veten me vlera ashtu siç janë. Tusi Kevales ju lut takimin e radhës në mbrëmjen e ndërtimit të viteve, ku më të mirët e këtij edicioni të dytë do të performojnë për të kurorëzuar fituesin e natës.